Yemi Sedona. Yemi. Yemi, yemi, yemi. Ja ku jemi, ja ku jemi. Ishim bukur shumë, po. Por, ne jemi, po. Mos harxuar baterinë. E fikim. Na zuri ma të regjia. Po, jemi gati tashmë. Po regjia, po di që ka mira e ylli, shumë i bën kështu, o regjia, amo. Ne u përpoqëm. Ne u përpoqëm, juve. Po e kuptuat mirë, po se kuptuat. A do ta prezantosh ti këtë shiftin me këtë dialekt? Ja, ja. Po, po. Po, po. Ama, po, hajde. Do të kemi një çift tashmë këtu në studio që po u kuptuam mirë, po s'u kuptuam, do na e thon ata për më gjerë. Arlinda dhe Ideali, mirëmëngjes. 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 Mirë se erdhe. Shiko, që ta kuptojmë çiftin, nuk është nga Korça. Jo, ashtu erdhi muhabeti. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Shumë kënaqësi që ju kemi pjesë programit edhe kështu virtualisht në fakt. Jeni një nga çiftet më të ëmbla në TikTok, sepse ne ju ndjekim prej kohësh edhe postoni aty gjëra shumë të lezetshme. Edhe ka qenë në fakt një video e fundit që ju keni publikuar sepse keni bërë fejesën tuaj në vendin ku jeni njohur dhe kanë qenë fiks bankat e shkollës, ju jeni rikthyer atje për të bërë një set, ne do ta shohim dhe ndërkohë ju do ma komentoni pak si ka mundësi që ju erdhi ndërmend kjo ideja për të shkuar te bankat e shkollës dhe a duhej leje posaçme me shkuar tek. Djegim video. Po. Atëherë përshëndetje për gjithë. Përshëndetje. Sa se ishte video e jo, do ta shohim ndërkohë. Do ta shohim ndërkohë. Okej. Okay. Çka, unë do thoja komplimenta në radhë të parë sepse është një super ide e bukur kjo që keni realizuar. Këtë që po shohim dhe që qarkulluar. Ideja ishte e Arlindës. Aha. Bravo Arlinda. Shumë e bukur. Aha. Pasi që ne jemi shok ngushtë për shumë vitesh dhe tani jemi në lidhje me një dashuri që ka rënë shumë thellë tek ne. Po. Kemi mendu që ne vim nga qyteti i Deçanit. Po. Ku aty ka vende shumë bukura ku mund të realizojmë fata. Ashtu si çdo qef për fejes që Deçan ketë fata. Tani, na ktheni pak pas në ko, si lindja e jo dashuria me syur, se ju nuk e patë direkt dashuri. Patë një shoshtni, misi, pastaj... Jepi Arlinda, e shoqë u bërë gati. Hajde Arlinda. Përshëndetje, fillimisht falenderoj shumë për festën, në shkënaqësi shumë e madhe që më qenë sot këtu me ju. Atëherë po e nisë që në fillimet tona se si ka lindë dhe gjithë kjo, fillimisht prej mesisë. Ne kemi përfundu studimet në shkollën e mesme në Gjakovë, kemi qenë në shkollën e mjekësisë, ku aty edhe jemi njohur përmes një shokut përbashkët që ne e kemi pas. Edhe realisht ideali ka qenë një degë tjetër, ka qenë stomatologji, ndërsa u mjekësi e përgjithshme, po që fati ka deshte dhe rrugët tona janë lidhë bashku, kështu që prej aty ka fillu ajo misia jone dhe nuk kemi nda pëthuj se për asë një moment vetëm. Do thëtë që prej vitit 2017, që prej vitit e parë që kemi qenë në shkollë të mesme, ne i kemi vazhdu kontaktet edhe tashja ku jemi në këtë moment, pra të fejuarë. Po, e gjithë të pa ka qenë një ka qenë si rastësi një ohja jonë, për mes një shoku si që thash. Pa. Mm-hmm. Po, shiko tani, dua me një herë, me që po flasim për fillimet e njojës suaj, dua me një herë që ta lidhë me momentin kur ty të shkoj mëndja që të bësh setin pikërisht aty ku ju u njohët, pra të qëndrojmë në të njëtin linjë. Realisht, si që tha edhe ideale, kemi shiku vende se ku mundeme me realizu mas mire këto setet fotografika, edhe në momentin që kemi pa fotografi të qifteve, normalisht kemi hullumtu me pase ku mundeme me realizu mas mire, në odukshim gjitha fotot e zakonshme. Edhe me qenë se edhe livra jo më besoj që është pakto me unika ashtu e cilësojmë ne, kemi dash edhe fotografit me dalë tila. Kështu që një diçka që kishë me mbetë kujtim edhe për neve, kemi mendu që ka me qenë pikë e shkolla, për shkak që aty kemi kujtimet ma të bukura, edhe gjithashtu fotografit e fejeses, ka një mojnë mend për neve, edhe pa. Kjo ka ka shumë. Qfar super kujtimi dhe shumë gjë e bukur, me të vërtet, nësa po e pam, thamë që qfar ide pas kam pasur, se ka shumë të rinjsh, ka shumë çifte që janë njohur vërtet në bankat e shkollës, qoftë në gjimnaz, qoftë në fakultet, po askujt si ka shku ndër mend me. Po se ti shkon e bën në det. Do gjithmonë kështu. Setin e fotove. Realisht në momentin që e kemi postuar kështu në TikTok, kemi pritë që ka me marrë kështu vëmendje, po ndoshta jo edhe atë shumë se sa janë bërë, do të thotë janë bërë 5 milion shikime, edhe besoj që
me qenë se ka qenë diçka ide originale për shtaj dhe është. Rikthimi tek ato banka, ishte emocion për ju të dy? Shumë. Shumë, a? Ishte emocion natyrisht se u rikthym aty ku pas shumë vitesh, ku ka fillu gjithçka mes neve. Po, kështu jeni ulë dhe atyre se jam kurioze, në të njëjtin bank jeni ulë të dy? Shumë kemi najtë në bashkë, njëjta banka. Po. Edhe pse me profile ishim ndryshe. Por rrishim njëjtën klasë shumë. Ku. Arlinda, kush ka mësuar më shumë? Ti apo Ideali? Të dy kemi qenë zënës mirë. Ashtu, po. E, po tani... Sa mishës i ndanë, a? Keni qenë zënës mirë, po, atë konkurencën e keni pasur ndë njëherë me njëri tjetërin, se pavarësi se jeni në qiftë, se cilin basen mund të ketë pasur atë konkurencën e vogël për qenë me i mirë? Realisht, ne kemi qenë në profilet ndryshme, kështu që nga ka nda pak kjo rrugë, kështu që se besoj që e kemi pas atë lloj konkurencën, përkundër kësaj kemi pas gjithmonë mbështetje dhe përkrahje për njëri tjetrën. Mhm. Që prej fillimeve tona, kështu që kjo ka qenë pak a shumë sa të mirë. Ndërkohë, te kjo pjesa e 6 viteve, 6 viteve miq, nuk ishte pasur asnjë gjë mes jush më përpara përveç shoqërisë. Ti Arlinda për shkakun kishe vënë re ndonjë gjë më shumë tek Ideali? Realisht në shkollën e mesme, gjatë asaj kohe, e kemi fillu si shoqëri, kështu që nuk është që kemi pas në ndonjë mendim ma shumë për njëri tjetrën, po me kalimin e kohës pas ardhjes së Idealit në Prishtinë, për shkak që pas përfundimit shkollës mesme unë jam zhvendosur këtu në Prishtinë, për shkak të studimeve, ku kam fillu studimet në gazetari, mandi Ideali ka qëndruar në Deçan, në Vendhindja, për shkak që është marrë me karrierën e tij në fushën e somatologjisë dhe pra keni ndenjë në distancë disa kohë, apo jo? Po, kemi qëndru në distant. Edhe, mandej, në vitin e parë, pas i ka marrë dhëmë këtu në Prishtinë, pas një vit i ka ardhë dhe Ideali, dhe aty kanë fillu kontakte tona më bu matë shpeshta, edhe kemi fillu që me qëndru ma shumë me njëri tjetrin, me njoft hala ma shumë njëri tjetrin, kështu që aty paka shumë kanë qenë piknisjet tona. Ndërkohë që ishit mish, a i të tregonte që në propozonte, në ngacmonte, ose komplimentonte dhe gocat tjera? Për këtë të regon Ideali. Po, Ideali, le ta dëgjojmë. Të vurim vështirësi, bora Ideali. Me Arlindën, edhe pse kemi qenë në distancë një kohë, marrëdhënjet tona asnjëherë nuk janë zbehur. Po. Pra i tregoje ti që sot më pëlqeu kjo goca tjetër. Pa të shumë që në fillime tona kemi folë edhe këse gjonash. Aha, pra, dhe Arlinda që kujton sot e kësaj dite për shumë. Mirë po, Arlinda në ka ndohë dhe shka dhe ka ndryshu gjithë shka njëtën time. Pa tjetër. Pa tjetër, mirë se tani ne kemi nevojt në të regoni këto momentet shumë, se tani të fejuar jeni, në kanë barua të punë, nuk kam gocat të tjera. E vërtet. Po pra, të më thënë, po, në një farë mënyre ishte për të pyetur dhe Arlindën që çfarë s'të pëlqente një gjë tek Ideali në këto 6 vite që e studiove si shok. Realisht po nisem prej fillimeve tona. Në momentin që ne jemi bërë shok, kemi filluar dhe kemi diskutuar gjithçka rreth neve, kemi ditë gjithçka për njëri tjetrin dhe aty i kemi ditë si ato pikat e forta dhe ato pikat le të themi pak më dobët njëri tjetrit, po realisht me thënë drejten, nuk është që unë ka pengu kështu, po të dojë me sinqerë të qka të Ideale, për faktin që se di mund duke që të qka ka qenë regull. Realisht, Ideale është vlaj vetëm, do thot, nuk ka as motër, as vla tjetër, edhe në fillim e tona, kjo ka qenë paka shumë ajo që nga ka lidhë ma shumë, për shkak që unë kom dosh me japat në bështetjen e nevojshma, që Ideale mos me ndje atë mungesë, kështu që në fillim ka qenë pak a shumë kjo, lidhja jonë. Edhe mandej me kalimin e kohës, se kom pa që situata ka ndryshu, po diçka kështu që më pengon të Ideali nuk është. Për kundra zi, është njëri shumë i respektushëm, njëri shumë komunikus, edhe... Po ta shti, pritore e pritse, dhe i qërabe në përshpi edhe mund ta lëra i këshu. Duhet ta kesh i gjë që së të pëlqenë, se po fletë vetëm mirë. Në një e në mund të alërë palarë, për shumë bu.
Nuk i tisë që atë përë. Nuk i da, nuk i da. Po i dalë? Në shpe jam mundohen të jem shumë punëtor. Ta fati pas ke pas mu e Arlinda. Jo, Arlinda, po ta marë si emri, po i dalë. Shiko se të dy jeni duke u treguar tashmë me fjalet më të bukra për një tjetër. Janë shumë të dashuruar. Pyetja ime vlen për të dy. A jeni romantik dhe cili mund tjetë gjesti më romantik që i keni bërë njëri tjetërit? Pa dyshim që edhe në këtë pjesë mundohem jemi mirë. Kush të mirë? Marlinden tash po bën një vit e gjysmë që jemi lidhje dashurie. Po? Dhe në këto situata nuk ka mundu asë njëherë edhe... Po ti ke bërë më shumë surpriza ose dhurata, apo ajo ty? Këtë doja, të ndjekë. Realisht është ideali. E, ideali, pa mirë, qunave ju të konë, dhe më thënë, ata 10, gocat 1, është raporti normal, besoj, apo jo, jeni dakord? Barazim, është barazim, që është bërja e zero në fund, ka, në një problem shumë të madhë, besoj unë, besoj unë. Jeni vërtet shumë të këndshëm që të dy, edhe shumë dashurish i kemi shumë qef kur shprehen dhe tregohen dhe edhe realizohen me anë të videove që japin i ditë tjerëve. Jam shumë e sigur që tani do shohim video në për TikTok me po të njëjtën tematikë, në bankat e shkollës omike, dy emra i gdhen në tani unë jam kurios, dasë më ku mund të bëjnë? Të borë shkollës. Se ju jeni shumë original tashmë në gjë, dasma... Mund të ketë një gjë originale, e keni menduar? Ka ikur zonit, ash nuk... Nuk ka ikur zonit, ka ikur zërit ty. Po thoshe rej, që dasë më keni menduar ku do të realizoni? Keni ndo një ide të veçantë? Jo, një ide të diçka të veçantë dhe konkrete për momentin nuk kemi. Po do të amë sërë. E se sa kam bërë fejesën. Po, orej, po ata sa o fejuan të të një pjot për dasmë? Lirë të shiojnë pak. Po kështu e kemi ne, da një dasmë sa të martoni, do ju pyesim për fije. Mijan. Dore të parë do të pyesim direkt për të dytin, që këshu kjo është muhabeti i gjithë shqiptarve. Po, i gjithë shqiptarve, që këshu ne vetëm ju urojmë jetë lumtur dhe t'jeni sa më mirë të dy bash, t'jeni sa më shumë momentet bukra, po edhe kur ke ato momentet e vështira, mjafton që t'jeni të dy dhe i kaloni, i suportoni me sukses. Falenderoj shumë që ishi sot me ne. Falenderoj shumë për qafime. Falenderi gjithë mirat pafshim. Kësa të lësit? Shumë të mirë, jo, po ne t'i gjenim një gjë, ku, po si, po kush më këshu, kush më ashtu pas njarë. Ne pa prapë, po shumë të gazetarë, da gjenim një gjënë dhe keqe, po sa, ka, s'ishin. Jo, i leqërape të silët. Silën. E jene të falarë, jo. Jam shumë punëtorë, ta. Jam shumë punëtorë në shpi. Po. Të zbënë, si ndjesht i re, kur të gjonë këto deklarat? Unë nuk ndihem kurrë sulmuar këtu, lumun që ju kam. A, këtu, po këtu... Po se kishim për këtu e kam unë, unë për këtu e kam. Jo, ne kemi për te i kësaj këtu, se këtu s'ka shansë, se ka... Njerëzit e kanë parë që në këtë shpi të vogël që ne kemi këtu, unë bëj kafet. A, dhe ti këtën që automatikisht njështë me ndonë që ti e djarë punëtore dhe... E, ju kujtuat që s'digjova mirën dhe ja futa këshu, po. Në të vërtet e kisha në tjetër vënd. E drejtë, ajo është, këtemi pas pak. Këtë të përpishemi ne të kuptojmë. Qëndroni me ne.